të barazimit. Lamçja, rikuperon topin Akboi dhe njerëfton Lamçen për balë portierit. Lamçja, 0-2, shënon. Bastriu, ka quli të Akboi, spostohet loja drejt voglit në të djathë. Ishte ka pjesë, janë ata pak tifozë të Elbasanit, sigurisht ka dhe pak në tribunin qendrore. Ja të realisht prisni më tepër. Në këtë ndeshje për mbështetur skuadrën e tyre vërtet mund të jenë. Gjithë Dorian Birykbashi ja del mjaftmir. Pasimi gjetë tek Akboi, godet 3-1. Dhe Kuksit me golin e Peropeç, minuta 37 luhet në Elbasan Arena. Takimin e javës së 11. Të gjitha ndeshjet sot. Dhe kërkon më tepër thellësi në lëvizjet e tij, ta avancoj më tepër për ta zgjatur pak skuadrën, për krijuar atë lloj thellësi. Didi Hila provon fut në zonë, Hila dhe një tjetër krijon hapësirë, më pas goditja në shtyll, më pas Akboi për ta bosh godet, realizon. Gërxo, Karakaçi. Ka shqetësimin e Akbojit, e marrin topin lojtarët e Elbasanit. Kërkohet në kraun e djathtë të Nako, por ndërhyn aty sakt Akboi, Birykbashi sërish për Akboin. Ja kthen në reston edhe një herë Akboi Birykbashit në topi cili merret pikërisht nga ana e Bilalijet, arritur të fitojë kontrollin e topit Akboi. Është ai që udhëheq topin vet Rafael Shmangdutu, është ai kërkon hapësirën për goditur, mbyll Akboi. Vonë 10 jetë një pikë skuadrës e Elbasanit, por më pas do të shënon atë super gol Curi. Akboi rikupron topin, Toçi provon kundër sulmin, Toçi pret djathas, Birykbashi shërbet. Dorian Birykbashi me këtë pasim mjaft mirë për Çotën, del Rizvani por në mënyrë gabuar Mirel Çota kalon avantazh skuadrës. Topi gjatë Akboi, Birykbashi, Toçi, Kotori, Hoxha rikuperon Gava. Topi Dostic. Më pas është Akboi. Edhe një Firakët brenda zonës Adenkule kërkojnë 11 metrash lojtarët e Apolonis, por nuk është i këtij mendimi Ziri. E çon për Deli Alisin, ka shënuar golin e parë sezonal në Shkodër fundjavën e kaluar. Ka qenë një pjesë e Hila. Bastriu. Është Akboi. Hyseni provon ta nxjerrë përpara topin. Akboi shmang mjaft mirë kundërshtarin e tij. Irakët. E humbasin topin, përfiton Akboi aty që nis Lamçe në dy luftim shpejtësie me Xhafën e kontrollon topin. Nuk mungojnë tifozët kuksian që janë pikërisht në krahun ku ndodhej Lushtaku. Për momentin 22 pikë Kuksi, 21 Partizani Tirana Skënderbeu, por Partizani Tirana kanë ende për të luajtur ndeshjet e tyre. Edhe kjo goditje e fortë e Gavës përfundon jashtë. Në krahun e djathtë e kontrollon topin ai. Edhe njëherë Karakaçi, por ndërhyn sakt Akboi, e kontrollon topin Akboi, fiton këtë faul, fitojnë minuta lojtarët e Elbasanit. Topin e krahun. Akboi. Bastriu, drejt voglit. Bastriu. Pa dyshim nuk kërkon të rrezikoj Dosti. Shohim, është Akboi e kthen mbrapa te Gava, goditje e Gavës. Nuk arrin Shabani. Përsëri i lartë këto me kok. Provoi Shameti, Akboi. Me njerë kërkon Çotën. Preshi drejt Rafael Pisha e shtyn për Akboi. Birykbashi, Toçi kërkon edhe një herë nigerianin Akboi, del fitues ndaj Kotobellit.
Mbështet Bylykbashi i shërbet. Të kundërshtum skuadra e Kuksit, por ndërpritet Toçi për Akboin. Një thjak boj brenda zonës, ky topi nxjerr për Gavën, nuk koordinohet. Pra vetëm 3 fitore bën të atë vit dhe zbriste kategorinë e dytë skuadra Elbasanit. Pjetër goditje, mundësia e dytë për të shnuar. Takon Hoxhës në minutën e 11. E mbasin topin lojtarët e skuadrës së Fierit edhe njëherë. Çota. Ky në krahun e djathtë aty ku është Xhafa. Kërkohet Nako, por është më i saktë Akboj që Vozdenović. Shërbyer në krahun e djathtë, pikërisht aty ku gjendet dhe përizoi arbri, vjen krosimi i tij. Topi që është larguar nga kishte. Por sigurisht tifozët mungojnë. Madje po të bësh një lloj kalkulimi. Janë vetëm fjalë, asgjë nuk është konkrete. Të shohim këtë sulm të skuadrës së Elbasanit. Akboj e mban mirë topin ai. Gava në krahun e majt është Gaxhuli, një moment në pjesën e parë dhe dy herë tashmë në pjesën e dytë. Bylykbashi për Akbojn, që në drejt Gavës,